Godina e bashkisedursit do t'i nështrohet të rekonstruksionit. Tenderi për katës është publikuar në faqen e Agjencisë së Prokurimit Publik. Afati përfundimtar për dorëzimin e dokumentacionit për katës nga kompanitë është data 18 gusht. Tenderi i hapur që ka si objekt rekonstruksionin e bashkisë Durrës ka si fond limit shumën prej 24.999.700 lekë. Ndërkaq, punimet për rekonstruksionin e godinës trekatshe, që përfshin si ambientet e brendshme edhe ato të jashtme, janë parashikuar të zgjasin 56 ditë ose rreth 2 muaj. Në relacionin teknik janë planifikuar ndërhyrjen në prishjen dhe riparimin e dyshemes, heqjen e dyerve dhe dritareve, rekonstruksionin e terracës, ndërhyrjen në tavanë dhe mure.